fol me je mu. personi që viktimizohesh, po ty Bravo, nuk ty dhez. Zoti mirë pafsha. No, Nuk më intereson fare. fytyra jote. E, Okej. good job. Tani, mendi, mendoj loja jote. Ciao. Mos ma rruj. Kjo është. Mos ma rruj kari, e ka jashtë. E ka jashtë. Oh, jo bia, jo bia, jo. jo, jo, jo. I'm gati to go outside here. Shko. I don't, I don't Go. need money. I don't need anything. Go. I didn't offend you. Go. I don't fucking care, bro. Go. I don't fucking care. Në gati se cilin prime toni është mundu me na spjegu që Bia është person shumë i lig, shumë i keq, ofendon non stop anal, gjë që nuk ka dyshim. Tani na e kena një moment të artë, të gjithë banorët janë në televotim. Qoni ju gjithëve vota kanë një, e mos i qoni Bies. A e vetmja mënyrë me nxirr këtë person të keq e të lig e këtë denigrim për shtëpi është që kjo. Ku secilit banori ja shojna ka një vot, na kushton pak një, sa po na kushton një 6-17 euro, po mja dërgu secili, ata tani shpëtojnë edhe del Bia. A vëden, edhe pse se ka kry misionin e vet që ja ka dhonë Olsa.